Adică, listă în altar. Jo vetëm në dijen time, po logjikisht ka një parti demokratike, ka një forcë politike që ka emrin Partia Demokratike. Dhe natyrisht që s'mund të ketë dy parti me të njëjtin emër. Dhe ne i presim propozimet nga Partia Demokratike. Në momentin që do të vinë propozime për antar të KZZ-s, do të vlerësojmë legitimitetin e atij personi që në emër të Partisë Demokratike paraqet këto propozime. Dhe çfarë quhet legjitime sipas jush? Çfarë dokumenti shoqërues ju bën ju të kuptoni që është legjitim apo jo Ivi Kaso apo Indicefa? Autorizimi, nëse do të paraqitet ky propozim për antar të KZZ-s nga përfaqësuesit e partive politike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, para vlerësimi i këtij autorizimi, nëse autorizimi ekziston dhe nëse kjo autorizim është lëshuar nga personi që është përfaqësues drejtues i Partisë Demokratike. Keni interes nga grupi i Berishës, pra nga Ivi Kaso për sjell, më keni komunikim nga ana e tij për të shprehur për sjell emra apo? Ne kemi komunikim institucional me Partinë Demokratike. Kemi dhe komunikim, deri momentin që ne flasim, përfaqësues të Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, është zoti Marash Logu dhe zoti Indrit Sefa. Por, natyrisht që në kuadër të komunikimeve qoftë edhe të karakterit profesional, kemi komunikime qoftë edhe me Ivi Kason apo me përfaqësues të tjerë të politikës. Në kohë për Partinë Demokratike ka një vendim gjykate që një ndryshime të kuvendit të një vjetëtori, do t'i merë një parasysh këto, qëfar do të merë parasysh për të regjistruar partinë? Që do t'a them edhe njërë dhe besoj do t'jetë e qartë, ose shpresoj që t'jetë e qartë për të gjithë. Ne do të vlerësojmë legitimitetin e ati që për cjell dokumentacion në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në çfarë kuptim legitimitetin? Në kuptimin që është apo s'është ky person me tagrin për të përcjellë në emër të Partisë Demokratike kërkesa të ndryshme, propozime e të tjera si këto. Çfarë dokumente është ndihmojnë ju për të kuptuar ka apo jo dikush tagrin? Pra pse nuk e ka tagrin Ivi Kaso apo e ka Indrit Sefa parimisht po flas? Sot është përfaqësues i Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, janë përfaqësues të Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dy zotrinë të cilët unë përmenda. Sot do jenë këta nesër, pas nesër në vim, këtë nuk e them dot, por autorizimi që ata kanë është në përputhje me parashikimet e kodit zgjedhor. Dhe në momentin që do të vijë një kërkes, qoftë edhe për regjistrimin e Partisë Demokratike, që të mos ta fshehim, më thënë se ky është qëllimi në fund-fundit i pyetjeve që ju bëni në format të ndryshme, do të vlerësojmë legitimitetin e ati që paraqet atë kërkesën. Dhe ky legitimitet është i verifikueshëm nga dokumentacioni që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve merr nga Gjykata e Rrethit Gjyqësor Tiranë. Dhe për qartësinë nevojën për të qartësuar të paktën sipas ne të gjithë, duhet kuptojmë që kjo është një çështje që nuk e vendos Komisioni Qendror i Zgjedhjeve se kush është organi që përfaqëson një parti politike, se kush është organi apo personi që udhëheq një parti politike, këtë nuk e vendos Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Është një institucion tjetër.